Miq, ju e dini që unë ju ndjek, ju lexoj dhe jam këtu me vëmendje, sidomos në këtë kohë kaq të vështirë. Kur e kam pasur bindje qysh ngryhet herës se vetëm së bashku mund t'ja dalim me kokën lart, një sfide kaq mbarbotërore që ka vënë në vështirësi shtete të mëdha dhe të fuqishme. Lexoj shqetësime reale, përpiqem t'i adresojmë, por edhe jo pak dokra, sharje, mallkime që burojnë nga padituria e thellë, nga padurimi në rritje ose nga dyja bashkë. Nuk kam asnjë problem personal me to. Fyret dhe akuzat personale kam ditur qysh ditën një që do të shtohen, sepse e tillë është kjo luftë, dhe ju kam thënë, më bini mua sa të doni, por mos luani me zjarrin, që mund të djeg ju, njerëzit tuaj më të dashur, dhe vetë Shqipërinë, si çdo gjë dhe po djeg, nga ato vende të cilat janë pakrahasimisht më të forta se ne. Ndërkohë që ne po hapemi çdo javë më shumë, është sidoqoftë shqetësuese që flitet pa lidhje, deri në pikën që duket sikur flitet nga hëna, jo nga ky planet, ku mirë nuk do ta besosh qeverinë, mirë nuk do ta shohësh me sy kryeministrin, po mjafton të shohësh çfarë bëhet rreth rrotën nëpër botë për të mos folur mbrapsht. Keni me mua, s'ka asnjë problem. Vazhdoni. Po a ka mundësi të më thoni ku lidhen gjithë ato fjalë pa lidhje me rezultatet që kemi arritur deri këtu? Vendi me numrin më të ulët të vdekjeve për 1 milion banor në rajonin tonë dhe madje edhe në Europë, Shqipëria. Vendi me numrin më të ulët të shtretërve të zënë në spitalet Covid, Shqipëria. Vendi me numrin më të ulët të përdorimit të respiratorëve, Shqipëria. Tani, si mendoni ju që Shani dhe Mallkoni pa pushim nuk kanë lidhje këto rezultate me gjithçka kemi bërë? Pikërisht me këto masa që kemi marrë dhe me hapat që kemi hedhur deri këtu, në kohën e dur dhe me gjatësinë e dur, pa shkelur në asnjë moment, në asnjë drast kalbur? Apo mendoni se Covidi i ka marrë me të mirë shqiptarët, ose kush e di i ka frikë se janë trima dhe ta japin në lulet ballit, po u dole përballë? Jo, mor miq, janë pikërisht masat që kemi marrë. Është pikërisht strategjia e kësaj lufte dhe taktika e veprimeve të çdo jave që kemi ndërmarrë që na kanë sjellë deri këtu. Falë natyrisht, pa dyshim, shumicës dërmuset, njerëzve të këtij vendi, që syt i përdorin për të parë, veshët i përdorin për të dëgjuar, mendjen e kanë në punë, jo në hava, dhe e kanë mbështetur plotësisht strategjinë me sjelljen e tyre super të përgjegjshme, super qytetare. Jo po pse oraret kështu dhe jo ashtu. Jo po pse pensionistët nuk dalin, pastaj po pse pensionistët po dalin, jo po pse gratë me fëmijët mos të dalin, pastaj po pse duhet të dalin gratë me fëmijët pa burrat, jo po pse është shtuna mbyllur, pastaj jo po pse është shtuna hapur. Hyp se të vrava, zbrit se të vrava. Po kur thon disa, pse na informon me Facebook, si mund të drejtohet shteti me Facebook, që është ky komunizëm me Facebook, etj, Facebook, a thua se i ka futur njëri me zor këtu në këtë faqen time në Facebook, dhe a thua se këtë faqe unë e kam për sytë e mi të bukur. Dhe jo vetëm e vetëm për t'ju informuar, për t'ju sqaruar, për t'ju ndihmuar sa të mundem dhe për të komunikuar drejt për drejt me ju. Hapur, pa dorashka. Jo po pse nuk përgjigjesh o komunist, jo po pse kështu o sultan, jo po o legend pa dine iman që ta është me popullin, se populli po vdes, se populli është dele, se populli këtej, se populli andej, po mire ka ky popull, po me këtë popull që e gjete, po të gjeti, ori jeni në vetë apo jo? Jeni në vetë apo i ke lëshuar plumbat përfundimisht? Flasin disa populli, po lidhje s'kan, as me popullin, as me atë për cilën flasin. Po prap flasin dhe nuk pushojnë. Mendjen po, e kanë pushim. Miq, ne nuk kemi ardhur kot deri këtu. Dhe nëse i kemi shumë mirë, shumë mirë, 3 rezultate kryesore të kësaj lufte. Numrin e vdekjeve për 1 milion banor.
numrin e shtretërve të zënë dhe numrin e pacientëve të intubuar mes jetës dhe vdekjes. Kjo s'duhet na bëjt harrojmë se ai armiku i padukshëm nuk është fantazëm dhe nuk ka ikur. Virusi është këtu, është prapaderës dhe është matan dritarës shtëpisë. Është rrotullnesh sa po nxjerrim kokën nga shtëpia. E dini që e kemi hapur aktivitetin ekonomik më shumë se sa shumë vende të tjera? E dini që vetëm një pjesë e vogël e njerëzve sot nuk e kanë ende të mundur të shkojnë në vendin e tyre të punës? E dini që në Itali nuk lëvizet ende nga një komunë në një komunë tjetër, po që në Greqi, tani që do filloj faza 2, nuk lëvizet dot nga një prefekturë në tjetrën. E dini? Nuk po shkoj më larg, por po ju pyes sepse lexoj dhe dëgjoj shumë që flasin, jo tër bota u hap, jo vetëm ne kemi mbetur mbyllur, jo komunizmi këtej, jo diktatura ande, jo mor jo. Nuk është e vërtet fare, po fare. Ka folur sot me kryeministrin e Danimarkës, gjëre gjatë, dhe prap njësoj si në të tëra bisedat me miqt dhe kolegët e mi kryeministra në për Europë, e njëjta gjë, të njëjta dilema dhe e njëjta vështirësi e jashtëzakonshme në raport me vendimarrjen, sepse në fund të ditës, nëse lufta merr për keq, përgjegjësinë e mbajmë ne, liderët, sepse këtë detyrë kemi. Nuk e mban askush nga ata që nuk duan të kuptojnë, po vetëm të fantazojnë dhe të mallkojnë duke folur për qartë. Ministri i Shëndetësisë ju informoi për masat e reja lehtësuese, për zgjerimin e zonave të gjelbërta, për hapjen e aktiviteteve të tjera në 4, 11 dhe 18 maj, për lehtësimin e mëtejshëm të riadhesimit dhe me radhë. Do t'i sqarojmë dhe do t'i risqarojmë në vijim, por ju lutem të gjithëve, këtu nuk luhet dot me zjarrin, këtu nuk vihet dot baste, këtu nuk bëhet me hajde mërhape se dali ku dali, se e dim ne, kush. Këtu nuk mjaftojnë as ligjet, as kodi penal, as policia, as kontrollet, as ushtria po doni, nëse nuk jeni ju të gjithru rojet shëndetit tuaj dhe familjes suaj. Në thelb, dëngla dhe dokra dhe shumë kujt tu më shqetësojnë vetëm për një arsye. Kanë frikë nga papërgjeshmëria dhe ignoranca, që mund të marrin qafë të paditurit dhe familjet e tyre, po edhe njerëz tjerë të pafajshëm. I lutem mos e diskutoni më faktin kryesor. Ky armik është real, është mes nesh dhe ky vret. Deri kur dal vaksina, ky virus do të jetë vërdall dhe ne e gjithë bota do duhet të ndryshojmë që të gjithë pa përjashtim, qasje, sjellje, mënyrë të menduari dhe të organizuarit të jetës sonë të përditshme. Harrojeni se mua më pëlqen dhe më vjen përmbar t'ju tregoj kufit e lëvizjes, t'ju informoj se ndaloheni nesër të lëvizni këtu, ndaloheni pas nesër të lëvizni atje, t'ju flas për ditë për psen e gjithë këtij deformimit lirive dhe të drejtave tuaja, përkundrazi. Kjo është periudha më e vështirë e jetës sime politike. Dhe përballja më e jashtëzakonshme, me vendimet më të vështira dhe më të sikletshme që duhet marrë se këtë detyrë kam. Shumë kujt ndër ju i duket se të qeverisësh është jetosh rehat, të pasurohesh, për fat keq, por jo, as pak. Të qeverisësh është rish pa gjumë. Dhe siç e thoshte François Mitterrandi, të jesh vetëm në maj ku fryn erat nga të gjitha anët. Nuk po ju qaren sepse e kam nder dhe e kam pasion këtë punë. Po aq gabim jeni disa nga ju kur flisnin kështu, sa ju siguroj që po të më thoshin sot ik nga kjo zyrë, mos u merr më kurrë me politikë, sepse po ik e ti, Covidi do iki nesër, sot unë do isha duke ju dhënë lamtumirën me lumturinë më të madhe. Unë po bëj më të mirën time. Dhe fal një skuadre që shajni sa doni, përgojojni sa doni, po të bënë më të mirën e vetë, sot Shqipëria ka bërë më të mirën e mundshme në këtë luftë. I lutem të mos bëjmë si lopa. Të mos e bëjmë si lopa.
Tani që po hapemi, nëse ju nuk vazhdoni të jeni rojet vetes e të familjes, unë nuk do mundem t'ju mbroj dot më jetën dhe shëndetin. Si deri sot. Ju lutem, kjo nuk është lojë, ju lutem, kjo nuk është bast, ju lutem, kjo nuk është me dalim ku dalim. Jo, ne kemi vetëm një rrugë nga duhet dhe do të dalim. Rruga që na nxjerr me rezultatin më të mirë, siç e kemi deri sot, në mbrojtjen e shëndetit, të jetës dhe të dinjitetit të këtij populli dhe të këtij vendi. Të tjerat janë të gjitha dokra.